të kuptueshme që një pjesë e madhe e njerëzve janë të zhgënjur. Por kjo gjë duhet të kapërcyer tashmë. Dhe duhet të kapërcyer duke shtruar këtë lloj shqetësimi që un kam. Dhe them që nuk e kam thjesht si Eno Bozdo antar i kryesisë Partisë Demokratike. E kam si Eno Bozdo si njëri që do të jetojë në këtë vend që dhe fëmijët e tij kanë lindur këtu dhe nuk do që t'i largohen. Në çdo mënyrë ne duhet gjejmë instrumentat për ta bërë shoqërinë të reagojë. A kemi prekur nervat e caktuara në ligjërimin ton politik, apo jo? Ndoshta po, ndoshta jo, ngjeret për të bërë analizë. A i kemi ofruar njerëzve kandidatët më të mirë në mënyrën më të mirë për të nxitur këtë gjë? Ndoshta po, ndoshta jo, ngjeret për të bërë analizë. Por thelbi i çështjes është si do të bëjmë një shoqëri të reagojnë ndaj kësaj të keqeje. E keqe e madhe, sepse ju them, tutje poshësisë së debatit se kush do ta udhëheqë Partinë Demokratike, nëse duhet Berisha apo duhet dikush tjetër. E fare me sjelljen e Edi Ramës me këtë vend. Kushdo që tjetër kryet Partisë Demokratike, Edi Rama në vitin 2025 do përdori të njëjtin instrument, edhe më të sofistikuar. Dhe këtë për, jo se dua kam mungesë modestie, po këtë e kam parashikuar që në 2021-shin. Në analizën time dhe në kritikën që i kam bërë Lulzimbashës në mbledhjet e hapur të kryesisë, kam thënë eksaktësisht të njëjtat fjalë. Kam thënë që ata do të vinë duke sofistikuar vjedhjen e tyre dhe ne do ndodhemi eksaktësisht përballë problemeve të këtij lloji, pa e ditur pastaj gjithë udhën dhe gjithë mënyrën se si zhvilloheshin ngjarjet brenda Partisë Demokratike në atë kohë. Por jemi pikërisht këtu, jemi pikërisht këtu. Unë kam përshtypjen që PD-ja duhet absolutisht të drejtohet dhe të flasë me të gjitha grupet e interesit dhe shtresat e shoqërisë shqiptare dhe të bëjë ato të kuptojnë që kauza e Partisë Demokratike nuk është kauza e një partie që kërkon të marrë pushtetin, që është legjitime në vetvete, por është kauza e një partive që një partie e cila do të mbrojë interesat e kombëtare, sepse nëse vazhdojmë në këtë mënyrë, nëse ne vazhdojmë në këtë mënyrë, ju siguroj që pjesëmarrja e zgjedhjeve në 2025 do të më ulët. Sepse shumë njerëz do vazhdojnë të ikin. Jo, them unë që kanë programuar tashmë të ikin, sepse nuk shohin një shans në këtë gjë. Pra, ne duhet të kthejmë diskursin ton politik nga një diskurs i cili denoncon dhe mund të japë alternativa që kanë lidhje me ekonominë, me shëndetësinë e tjerë, në një diskurs që përfshin gjithë shoqërinë shqiptare për t'i dhënë një zgjidhje këtij shqetësimi që unë e konsideroj një rrezik të jashtëzakonshëm për Shqipërinë. Dhe nëse kjo do të ishte, o kështu do desha unë ta bëja analizën time, por gjithmonë duke vënë theksin në një fakt i cili për mua thimi është i pakundërshtueshëm. Vjedhjet janë zgjedhur në mënyrë metodike duke filluar nga dhjetori i vitit kaluar. Ndërsa ne merreshim me proceset tona të brendshme me primare gjithçka tjetër, njerëzit e Edi Ramës në teren kishin filluar të mbyllin gjërat. Pagonin para dhe mblidhin kartat e identitetit apo ndërhyrnin në një mënyrë apo një tjetër duke i pasur gjithë pushtetet në dorë. Tani kjo gjë nuk mund të vazhdojë më kështu dhe ne nuk mund të justifikohemi më në vitin 2025. Nga ky çast deri në vitin 2025, ne gjithë së bashku duhet të bëjmë atë që unë sapo ju thash. Të përfshijm dhe të angazhojmë shoqërinë në një debat të tillë dhe të japim zgjidhje të gjithë së bashku këtij problemi që rrezikon jo thjesht opozitën. Ajo ka qenë dhe vazhdon të mbetet e rrezikuar, por një problemi që rrezikon të ardhmen e Shqipërisë. Në mendimin tim modest, gjithmonë.